Një tjetër punonjës i sistemit arsimor humbi jetën si pasojë e infektimit me koronavirus. Mësuesja nga Fieri Violeta Licaj ishte shtruar prej disa ditësh në spital, por nuk mundi dot të fitoj betejen me COVID-19. Lajmin e bënë të ditur fillimisht kolegët në shkollën Liri Gero. 15 mësues dhe 10 nxënës janë konfirmuar të prekur me koronavirus në javët e fundit në shkollat e bashkisë së Fierit, por procesi mësimor vijon. Një çerdhe dhe dy kopshte janë mbyllur pas infektimit të 8 edukatoreve dhe karantinimin e detyruar të 8 punonjësve të tjerë të institucionit parashkollor. Raste të reja me koronavirus mes arsimtarve u shënuan edhe në Sarandë. Një mësuese ka rezultuar pozitive me COVID-19 në shkollën nëntëtori në Sarandë. Pavarësisht se janë marrë tamponet për të gjithë stafin, mësimi vazhdon normalisht. Vetëm 3 kontakte të afërta staf në këtë shkollë janë karantinuar. Pjesa tjetër rreth 66 mësues dhe sanitar kanë kryer tamponin dhe deri në daljen e përgjigjes janë në vendin e punës. Situata në shkollë ka ngjallur shqetësim mes familjarëve dhe nxënësve, por mësimi online nuk duket zgjidhje sipas tyre. Tani neve jemi të shqetësuar për këtë që ka rënë kjo armiku i padukshëm. Po aman jemi dhe të shqetësuar sepse po u shkëputën fëmijët në shkolla. Nuk arrinë që të mësojnë se disa kanë edhe disa nuk kanë online që nuk e marrin dot. Shkollat në disa rrethe të vendit janë shndëruar në vatra të përhapjes së koronavirusit, por në pak raste mësimi është ndërprerë për të garantuar shëndetin e nxënësve dhe mësuesve.